Do shkojmë në Zvicër. Mirëmëngjes profesorit. Mirëmëngjes, kush është zgjuar tani? Edhe të zgjohet kush nuk është zgjuar më. Ora 9. Mira, është lini deri në 10. Të fshijmë kapucët tani. Në fakt po. Pse ç'a ndodh? Jo, nuk ndodh ndonjë gjë e madhe, por gjithsesi do flasim për çka. Do flasim për kapucët dhe jo kapucët e zakonshme që veshim ne vdektarët e thjeshtë. Do flasim për kapucë që arrin shifra maramëndëse. Maramëndëse. Unë për shembull sikur punoja 3 vjet nuk do i blija dot. Japim punë febzos. Ka porositur. Jo vetëm do ta haj krokodilin, por do ta mbathi me ndjej. Do të kemi nëpërmjet Skype-it Albert Gjukaj. Bukur. Është shqiptari që bën kapucët më elegante. Po do të jenë në Europë. Hatshme, do të jenë jashtëzakonisht mirë, a do? Do na e thot ai vetë çfarë ka kaq shumë të veçantë. Mbase është tabani. Tabani i kapucës. Jo lëkura e kapucës. Lëkura vjen prap pas. Po duhet bëjmë ne hipoteza ndërkohë kur e kemi Albert, kemi. Kemi. Albert, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ndodhesh pikërisht në punishtën tënde ku prodhohen këto mrekulli vepra arti, do thosha unë, me kaq arti. Vepra arti, domethënë, qofse një pal kapucë shkojnë 14 deri në 19.000 euro, mos më tepër, pastaj kemi të bëjmë me gjëra të rralla, domethënë. Por ta kesh këmbën me këtë gungën e kockës këtu dhe të veshësh atë. Një sekondë njëherë se kam përshtypjen. Nëse ke gungën duhet ta operosh. Ndonjëherë shifrat humbasin në përkthim, themi. Po. Pra mund të jenë 1900 euro që janë prapë shumë dhe ne themi 19 se nuk e dim. Ja 1900. Ja pyesim Albertin. Euro Si janë çmimet e këtyre? Po, na kemi lloj puca këtu në dyqanin ton. E kemi për shembull me likuar aligatorit si krokodili. Vjen nga Australia. Po. Ato janë shumë të veçantë. A do të thotë ato që janë me lëkurën e krokodilit që sapo kanë ngrënë Febziu janë të veçanta. Janë të veçanta nga Australia. Do të thonë në kod lir profesor Gimushi çfarë bën? Vret krokodil edhe jo. Albert, po këtë lëkur, ok, këto kapucë që ti mban në duar sa kushtojnë? Tani, pyetja e parë që të vjen çmimi është. Këto se kësi kam në duar e bojnë 14.000 euro, është me likur aligatori nga Australia, okay. Si të njëti likur e përdor edhe Hermes për qonten okay. Birkin Himalaje, si e ka. E marvesh. E na përdorëm të njëti likur për këpucë. Tani, ka përveç punës tënde, që është punë artistike, është, besoj është një punë, me dorë nuk bëhet fjalë, çdo gjë manuale, po është e shtrenjtë, materiali është kaq i shtrenjtë që e çon çmimin çik lart. Është kushton besoj. Po, e shumica është materiali i çmimit. Se na kena edhe likura të tjera, to e Europës e të gjithë botës, po që kjo likura si është nga Australia, kjo është pak ma e shtrejë si kur të tjerat. Albert, tani ka lloj-lloj historish me kapucëtarët, sidomos në periudhën e mesjetës, të cilët ishin të shqiptarisë, që thuhet që bridhnin në proboret mbretërore apo perandorake apo të sultanëve për të bërë kapucë me porosi, domethënë. Ti ke një traditë familjare në këtë profesion apo është një profesion që ti e ke mësuar vet? Unë e ndërroj prej si nga jam i vogël. Sepse babgjyshi jam o kone shumë marakli për kuca e për teshat e bukra. A mu në familje kërkush nuk u ka bo këtë pun, po unë e kom po atë gjithë mund pasion të bëj këtë kumët kuca. E prej si smija kom po atë marak, në bo të shka veçantë. Ti prodhon me porosi, pra të vjen dikush atje dhe ti më bën matjet, apo prodhon në dhe për t'i vendosur në vitrinë dhe pastaj kush kalon i blen. Po, ne kemi dy lloje. E kemi këtë llojen me masa personale si i bojmë, e mazëshirave të mishtrive. Edhe kemi në vitrinë si për mishtrit të rregullt, ta se vinë si katalojnë i morin. Po mos specialiteti ime është ky për me masa personale, me marrë kusat. Ta një shtri do të pa pyetur. Po pyetur pa tjetër. A ka shqiptar që porositin kapucë me këto të çmime? Po si s'ka. Po i kemi do shqiptar do biznesmena si kanë marak shumë e që si kapuca. Për shembull këtë kapucën këto si e shenë po. Me shëbëltike dore. Ku që ka porositur, mund të themi? Skënder Beu, dëmë. Emrin nuk u dzoj me të regu, jo, po është një shqiptar si i njohur pak, edhe njohur si biznesmen. Ah.
Ai mu poate pyet, a muna mi a bo një fuc, si mu e dena e në vetrin, edhe në për dekoracion, një të bukur. E, kuptoj. Ka në lemë në fakt, zdo shumë të kuptojt. A i do të ambaj këpucën si vepër arti, për ta... Këtë këpucën. Më tepër se sa do të aveshi, a i do të ambaj si vepër arti për t'ja treguar njerëzve, mysafirë. Do më dhenë, këpucë me çmimin e një veture të thjeshtë, ne nuk ishim parë, po sa vjetë garanci kanë si këpucë? Sa kilometra? Këtu këpucëa, one garantojë si je qëndrojnë të një jetën. Do më dhenë, jetojnë më shumë se sa ty. Ma dje, jo vetë më shumë, po më të mashë me vetë. Mund të të veshin me ta. Po, po, po. Por ty, sa kotë të duhet të prodhosh këtë këpucë? Një këpucë që si lojë, me që të masa, duhet mija 150 dhe 200 orë punë. 150 dhe 200 orë punë, që e këtë gjatë. Normal, dërisa... Zagonisht e kujdeshme, dhe më punë... Tani më tha që përdoj lëkurë si që përdoj dhe Hermes, dhe ne dim që po të porosisim një qanë, duhet të presim minimumi 5 vite. Ashtu? Po, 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 po. Te këty duhet presim shumë vite për të marrë një falëfus për të bërë porosin. A që ka mbi 5 vite e lartë? Thot keli në Firenze, e do të hanën, do më thënë... Ti sjellin, e dhurosh, po ti sjellin. Qka klidhjes direkte me formën e krokodilav në Australi, si e kom. Ke ferm krokodilash, apo ke lidhje? Ka lidhje. Jo, e këm lidhje në fermës krokodilit në Australi. Materialin muaj e marrë 2-3 muaj. Varet përzesht prej mosrës. E magazinë? A muaj Hermes për shemull e krejon të ekstra për me vanes, për me rritëshmimin. Apo materialin normal dhe 2-3 muaj muna me marrë. Albert, po ato këpucët që i kemë brapa, se së mduken si me lëkurë krokodili, ato që i kemë brapa. Jo. Ato dhe t'jenë të zakonshme. Po, këtu jënë e lëkurë e zakonshme. Situat që janë. Po, edhe kjo është për shemull e mëru me masën personalet një mishtëris, a mu me lëkurë të lopës. A, me lëkurë lopës. Sja, problemi është si lëkurë krokodili nuk është për gjithkona, nuk e adhuron gjithkosh lëkurë krokodilit, a mu është pak ma veçon. E shumë njëra... E shumë njëra... E shumë njëra... E shumë njëra... Po njërën e kuqe të asaj këpucës krokodilit, me qëfar loj boje e? Boje organike apo boje këshu kimike? Ja, boje organike është, a mu është ekstra për lëkurë, është e vome, si për me hi është pak me e holë, si kur boje tjera, e hjenë ma poshtë në këpucë, në gjyëmë rapë. Shiko, mua më duken pak shu si rigjide, si të ngurta. A vjene klient dhe thot në vret këfuca, apo nga që ka pagu 500 euro, thot nuk gudzon, nuk vjen zorë. Jo, kur të bët këfuca me masa personale, ajo nuk vret kërë. Ajo është si kur një qërop. Mirë, po si pastrojnë të tani, që ty ke përtecu, nuk të fëturosh. Pastrim kimik, pastrim kimik, ja. Nuk vishet për dit, nuk e besojnë. Mirë, do bëhen pis, si ti pastrojnë? Ti bëjë unë zikur do t'i ble. Êshtë në Zvicërej, nuk është në Tiranë, si mund bëjmë pisa në duqerë. Jo, për mi pastru, duhet vetëm voksa naturale si unë. Nuk duhet, nuk gëzëm me përduar voksa kemikale. Ti me siguria ja u jep me vete, po. Porat, peshesha, ose ta një të ble. Me siguri ti ja u rekomandon, ose ja u jep paket, pjese e produktit. Unë për shemë dhe kom një servis, me shtrija si përstitin këkuca personale, me masë personalet e une ato këpucët gjdo 2-3 muaj, ose i marrë me posë i bi këto, i e pastroj, ose shkoj më kone në kush ngak, ose më kone une ngak të kone, e pastroj, e i e këtaj e petën e duke të petë këpucët si kërë më kone rej. Po themi, tani, ti, momentin që merë masat, prezentojsh edhe me këmë të njerëzve, dhe me thëmë, edhe këmët nga njerë janë të dëmtuarë. Tani pulohon dhe më barët. Si a manipulohon, për shëmbull, po të shosh këmën e kolegu që ka më për balë, nuk ma mërë mënda i do marrë shpërsibër të bësh i këpullë. Në përti me ka marrë, kemë bridgjit e seksioni anatomisë në zore, po së në popo. A më të ashtë dhe tishë? Dollë, edhe jo, për shëmbull, dollë, a më në malesh kur të mojë masët, a tu matën vetëm me qëropa. Me qëra, qëra. Pak si janë dëmtume, ama ato na e regullojmë me kutë, kër të marrojmë këpucën, ato na e regullojmë. Të më dhe në kur del ajo të gjishti i madhi, këmës majtë, del gjithmonë një kockë në formë të trekënqi. Kër ke pati këto më vla, qa këmë bëshke ti qumë?
Po ma... Ajo ndodhë shumë. Ajo ajo në përmi 30% popullë të kanë shumë. Fabi, jo. Po pra po. Ajo është e vërtetë. Tani, kjo kocka varet nga profesioni apo nga evolucioni? Profesion e kanë shumë për shumë këtë punë. Amo pasion... Duhet me pas shumë pasion për me... Jo, jo, flas për daljen e kockës. Nuk e kisha fjallë për... Folën vetëm për këmë burrash, po me këmë grash, ti meresh? Jo, me këmë grash, nuk këmë pikë përvoje. Oh! A, duke shumë. Jo, puna e kucor e grove është tjetër punë. Aha. Në gjithë si tjetër loj puna, jo. E, kupto. Pun grash. Ne, mos e thuj me zët lartë, këtë e grave s'ke përvojtë. Absolutisht. Shiko, unë kam dy pytje, njëra pas të jetë shumë të shkurtra. Po, të shkurtra. Të lutëm, ha? Të lutëm. E dyta, ke dyta mu lutë, ke para mos mu lutë. Atër e para është kjo, atë ka ndodhur që të shofësh për shumë në ambjente, dhe që emocion është këti kur shef dikë që ka vesh këpucë të tua, në një event, në një... Kjo më duke si pytje bazike, pytje që i ke parë? Njëtë e mija njo me njëherë njo. E njëpë, normalisht, e shkrija sa jo, djenë një loj emocioni, për shumull. I njo si e kam përstit puca të mërë, për shumull. Duhet jetë një gjashme emocioni si një këngëtar, shqiptar, për shumull, që futet në një ambjen dhe digjon këngën e ti. Talava, që i lujnë edhe. Duhet ketë një... Pyta tjetër është kjo, është një qikë lukë. Pa më se të shqipë. Jemi duke kërizuar gishtat. Tani, këpucari thotë. Dhe me thënë, në folklorin tonë thua që këpucari nuk i regulon këpucët e veta. A ke guximi në tregu shapkat me gisht që jetë duke vesh të moment se jere hatë këtë moment. Qfar këpucë ke vesh tani? Qa ke? Ti shofim, a ke guximi në tregu? A ver tjetër, shpet të hikit. Jo, ke vesh hapka? Jo, nuk kam, mos. Nuk i kumleq. Fantastike, fantastike. Shume bugur. Dhe, fundit fare nga ana ime. Jo, tani bol. Kjo është e fundit fare, kolek, nuk është nga. Nuk është nga. Oke, oke. Dëgjo, me këto qmime që ke, se unë kam grumullu sa lek. Po veç e veç, shetë, më shma shetë një të majtë. Vetëm një. Po me këste, me këste. Kam 9500 euro kursime. Si një të majtën. Që, në kene dhe kuca normale, janë isë prej 450 ronga. E, kuca. Këtu mund të përfshirë. 450 ronga. Këtu mund të përfshirë. E, amu kucat me masat personale, ato janë fillojnë prej 3000 ronga dhe të netë. Super. Albert, është një histori shumë e bukur. Po në Shqipëri ke ndë mund të hapësh në një pikë për shumë ku në të vimë vetëm për t'i parë, vetëm për t'i preku. Për t'i preku është leo. Ato, personalisht, gjithë mund kom pak shumë dëshirë në Shqipëri me Lëron, me hapë një dyqan të bukur sa... Hajde se do bësh punë. Hajde se kanë. Me të vërtetë rukë s'kemi, po këpuc duke. Po, dhe shumë me denë si jo markli tjesha ove kuca ove në Shqipëron. Jo, dukesh. E për momentin, e bojmë me në mes online shopit, në mesë dhefër pikëshus, mundëm t'i qojmë kucat në këtë botë. A, do më t'i kërkojmë online. Shpërnda. Po, edhe kam pasë nga Kosova dhe nga Shqipëria klientat kësia në rrës këtu për mosaferë në Zvicër, e kanë qenë tonë, kam blirë kucat. Tani unë me dasht, me bok, puc, me porosi. Por nuk vi do t'luqernë sepse nuk më premton koha. I bëj foto këmbës dhe tani s'ty? Po, unë t'i dërgoj do video në WhatsApp ose në Viber, të dërgoj që është mundi me mbatë, me bo masën e komës, ato masën mi të konu, do më ketë tutorial, që ta të konu gjithë në këta. Këndër më ndesh ti me që pyta, po? Jo, më pyta, perfekt. Më të nga të rëgosh neve dhe po i bjeve. Atere, të falenderojmë shumë. Falenderojmë shumë dhe suksese. Suksese të tuatë, apo e, se prodhe sa më shumë. Nuk pytëm për nga shpia, për jetën tënde private, gjithë do të thotë do të bëjmë intervjis dytë, ose do të pysin ata që do të marrin intervjis pas nesh. Miru pafshim, gjithë mirë. Miru pafshim, për gjafime. Shumë bukra, shumë gjithë. Kole, kam qenë gati, do më thënë në para infarkt, dhe më nga pytet e tua. Jo, mëse ishë normale më më. Normale më duke nësa herë, normale. Ishte mirë, do më ishte mirë. Pak nga pak, po merë vëndin e durë në emision. Falem derit. Të hudrës, që mos në marri së i keqë. Atër, Paolo Nutini do vi me një shuz. E disi do të persekutoj të? Qa do më bërë? Do të qëjtë e Florenca. Për të gatuar? Jo. A për të ngërën? Jo.